U fotografuan duke u puthur zbulohet i dashuri misterioz i aktores së famshme. Ai është një biznesmen i njohur. I dashuri aktores është një biznesmen identifikuar si Leo Alexander Robinson nga Kalifornia. Aktoria 30 vjeçare u fotografua duke u puthur me mashkullin misterioz në Londër në tetor të vitit të kaluar dhe ai është identifikuar më në fund si Leo, po ashtu 30 vjeç. Raportohet se marrëdhënia e tyre është serioze dhe Emma madje ja ka prezantuar të dashurin e ri prindërve të saj. Emma dhe Leo bëjnë gjithçka që kishin mundësi për të mbajtur lidhjen private, ka thënë një burim për Daily Mail. Pasi u fotografuan duke u puthur në tetor, Leo u largua nga të gjitha mediat sociale në përpjekje për të mbrojtur romancën e tyre.